Përshëndetje miq. Jemi përsëri së bashku në Ballkan Magazin në këtë ditë të fundit të vitit 2014. Është e natyrshme që në këtë ditë të bëjmë dhe një bilanc të asaj çka ka ndodhur në vitin 2014 dhe cilat do të jenë sfidat për vitin e ri 2015. Do të flasim për këtë sot për Kosovën me zotin Betim Musliu, i cili na vjen nga Instituti i Kosovës për Drejtësi. Do të flasim për atë që ka qenë, mbetet dhe si duket do të jetë edhe për vitin 2015. Një nga sfidat më të mëdha ka të bëjë me sistemin e drejtësisë. Betim. Përshëndetje. Përshëndetje. Atëherë, çfarë ka ndodhur në sistemin e drejtësisë gjatë vitit 2014? A kemi pasur lëvizje apo kemi pasur një stagnacion? Aty ku ishte, aty është ende. A ka pasur zhvillime pozitive për cilat mund themi që bëm diçka në 2014? Në fakt, problemet që ti ka pasur sistemi i drejtësisë vazhdon të ketë edhe tani, edhe besoj se do të ketë edhe gjatë viteve në vazhdim, jo vetëm në vitin 2018. Dhe këto probleme ndërlidhen kryesisht me drejtësinë e sistemit të drejtësisë, i cili nuk ka arritur ende që të jetë efikas dhe efektiv për sigurimin e të drejtave dhe lirive të qytetarëve. Problemet kryesore ndërlidhen me luftimin e krimit organizuar dhe korrupsionit, pushkjo në cilën në vazhdimësi ka pasur dështime nga ana e sistemit të drejtësisë vendore. Po në këtë drejtim ka pasur kompetenca ekskluzive edhe misioni i Bashkimit Evropian EULEX, i cili në fakt ka dështuar që t'i adresoj çështjet cilat nuk ka mundur t'i adresoj si duhet edhe vetë sistemi i drejtësisë vendore. Pra për gjatë vitit 2014, edhe në bazë të raportit të progresit dhe raporteve tjera monitoruese, i cilat e kanë monitoruar dhe vlerësuar punën e sistemit të drejtësisë, derse kanë pasur probleme serioze për ta luftuar pra në përgjithësi kriminalitetin, sidomos krimin organizuar dhe korrupsionin. Besoj që këto probleme janë shumë evidente dhe besoj se të njëjta probleme do ta përcjellin Kosovën edhe gjatë vitit ardhshëm. Betim, cilat janë pikat e dobta të sistemit të drejtësisë në Kosovë? Si të themi, ato pika nevralgjike ku ka nevojë të ndërhyhet? Në fakt, në vazhdimësi është bërë një anatemim i sistemit të drejtësisë, pra i pushtetit gjyqësor nga ana e pushteteve tjera, të cilat në çfarëdo forme janë munduar që ta lënë të brisht, duke mos e përkrahur ashtu siç duhet përkrahet sistemi i drejtësisë, dhe në këtë drejtim pra është ajo problemi kryesor që ndërlidhet me ndërhyrjet politike në sistemin e drejtësisë. Çfarë do ndërhyrje e cila bën pra që rezultatet e sistemit drejtësisë të minimizohen, që të mos jenë shumë efikase, nuk përkthehet ndryshe përveç se si ndërhyrje e pushteteve tjera në pushtetin gjyqësor. Në këtë drejtim pra kemi pas në vazhdimësi ndërhyrje të pushteteve në pushtetin gjyqësor, sepse në vazhdimësi buxheti për këtë pushtet gjyqësor ka qenë i mangët dhe kjo është bërë qëllimisht pra që të mos jetë sistemi drejtësisë i fuqishëm, sepse një sistem i fuqishëm i drejtësisë do të bënte pra që kjo elitë politike, një pjesë të tyre, të ishin të parët ata që do të shkonin në burqë, sepse ky sistem pra do të ishte i pavarur, do të ishte i paanshëm dhe do të bënte një ndjekje në mënyrë të drejtë për t'i dërguar pra të gjitha ata persona që janë korruptuar në burqë. Kjo pra është çështja e parë, e cila në vazhdimësi ka qenë problem dhe vazhdon të mbetet problem. Më pas është problemi i përfaqësimit të anëtarëve të Këshillit Gjyqësor në Këshillin Gjyqësor, të cilët zgjedhen nga Kuvendi i Kosovës, edhe këtu kemi ndërhyrje të pushtetit legislativ në pushtetin gjyqësor, sepse përzgjedhja e shumicës anëtarëve të Këshillit Gjyqësor bëhet nga ana e Kuvendit të Kosovës dhe jo nga vetë gjyqësori. Ky është një standard që në Kosova ende nuk ka arritur ta plotësojë dhe duhet ta plotësojë. Ndërsa pjesa tjetër është për fat keq zbatimi i ligjeve të cilat janë miratuar nga Kuvendi i Kosovës. Nuk është se Kosova ka ligje të këqija dhe ka strategji të këqija, por fati i keq është që ato nuk zbatohen në praktikë. Pra në vazhdimësi, kjo çështje është adresuar në të gjitha raportet dhe kjo pra del se është problemi kryesor në Kosovë. Ka ligje të mira të cilat janë edhe në harmoni me Bashkimin Evropian, por të cilat për fat keq nuk arrin që të zbatohen praktikë, për të mundësuar pra realizimin e drejtave të gjithë shtetarëve. Po, ju po thoni që problemi është politika, nuk është sistemi i drejtësisë. Pra, nëse kemi një, nëse mund të themi largim ose minimizim, zvoglim të
ndërhyrjeve politike në sistemin e drejtësisë, atëherë do të kemi edhe një sistem drejtësie më të mirë. Natyrisht, politikat të mbrapshta për sistemin e drejtësisë janë ndërtuar që nga përfundimi i luftës në Kosovë, jo vetëm nga vendorët, por edhe nga administrata ndërkombëtare. Në Kosovë, kur është vendosur që të krijohet kryetësori emergjent, është vendosur që përkraja për sistemin e drejtësisë të jetë minimale, dhe kjo është bërë me qëllim që të jetë pra një sistem gjyqësor i kontrolluar, sepse ka, është mbajtur pra si sistemi i brisht, dhe si i brisht, ai mund të kontrollohet në çfarëdo forme. Kjo logjikë, pra, që është ndërtuar edhe nga administrata ndërkombëtare e UNMIK-ut, në pas edhe e ULEKS-it dhe tani institucionet vendore, ka bërë që ta kemi këtë sistem, pra këtë gjyqësor të varur nga politika, jo në kuptimin e ndërhyrjeve ndoshta klasike në raste të caktuara, por duke e lënë kështu të brisht. Dhe ajo që duhet ndodhë tani në këtë vit është që kjo qeveri e re e Republikës Kosovës të shprehë vullnetin e saj për të avancuar ligjet të cilat ndërlidhen me fushën e sistemit të drejtësisë, duke e avancuar pra pavarësimin e këtij sistemi për të mundësuar që thjesht ta bëj punën e vetë në mënyrë efikase dhe efektive. Çfarë do përkraje që vjen pra për këtë sistem është e mirë së ardhur, ndërsa çfarë do kursimi që bëhet për ta përkrahur këtë sistem është ndërhyrje politike në pushtetin gjyqësor. Dhe kjo na kushton shumë sepse ne do të jemi në vazhdimsi pjesë e raporteve si vendore po ashtu edhe ndërkombëtare, të cilat do ta kritikojnë ashpër qeverisjen e cila ka ndërhyrë në vazhdimsi në pushtetin gjyqësor. Okej. Okay. Financimi i sistemit të drejtësisë ju e përmendët pak më parë, më shumë fonde për sistemin e drejtësisë dhe pjesa tjetër që është po aq me rëndësi që ka të bëjë me burimet njerëzore në sistemin e drejtësisë. Nëse mund t'i prekim të dyja duke thënë specifikat për secilën prej tyre. Po, natyrisht janë diku rreth 20 milionë euro të cilat ndohen për shembull për pushtetin gjyqësor. Këto nevoja në pak të pushtetit gjyqësor janë shumë të mëdha se sa këto nevoja të cilat adresohen nga ana e qeverisë Kosovës. Çështja e buxhetit, siç është rregulluar me legjën Kosovë, krijon varësi të pushtetit gjyqësor ndaj pushtetit ekzekutiv. Pse? Sepse buxheti i pushtetit gjyqësor duhet që të kalojë në kuvend përmes qeverisë të Republikës Kosovës. Dhe në këtë rast, sa herë që shkon në qeverinë e Republikës Kosovës, kemi ndërhyrje në kërkesat e pushtetit gjyqësor. Pra, gjithmonë kërkesat e pushtetit gjyqësor nuk realizohen dhe propozimi i qeverisë është gjithmonë më i vogël për pushtetin gjyqësor. Pra, gjithmonë propozohet që të ketë buxhet më të vogël se sa që kërkohet nga ana e pushtetit gjyqësor. Dhe kjo kur të shkon kuvent më pas forcat politike që da të qeverisin vendin, natyrisht se votojnë potuaj se gjithmonë propozimin e cili vijen nga qeveria Kosovës dhe jo propozimin e cili bëhet nga ona pushtetit gjyqësor. Dhe kjo pra bën që pushtetit gjyqësor të ketë resurse të mangëta dhe këto resurse më pas nuk mund të përgjigjen nevojave të shqiptarëve të cilët kanë adresuar në sistemin gjyqësor Kosovës mbi 400 milion të cilat janë ende të pazgjidhura. Dhe para me ndërëni tashmë të gjitha këto lënë pasë që datë janë të adresuara në një farforme që i kanë besuar sistemi drejtësisë që të azhidin rastet, vazhdojnë që të rrezikojnë dhe të parashkruan, pra të vjetërsohen, të mos zhidhen parë dhe të mos metën, të mos ketë pra askush për gjithësi për mos zhidhen e tërë. Pjesa tjetër pra ndërlidhet me zbatimin e ligjeve dhe logaridhënje në pushtetin gjyqësor dhe prokurorial. Një problem pra i cili duhet të adresohet me urgjencë nga ana e qeverisë së Republikës Kosovës është krijimi i mekanizmave efikas ligjor për të mbajtur llogaridhënës si gjykatësit si prokurorë të cilët nuk e bëjnë punën e tyre si duhet apo që cilësia e punës së tyre është pra pothuajse në standarde minimale. Kjo pra duhet të ngritet që llogaridhënia të sjellë thjesht edhe efikasitet por edhe efektivitet në ndarjen e drejtësisë në Kosovë. Për burimet njerëzore, edhe një aspekt tjetër, ashtu si në shumicën e vendeve të rajonit, ka pasur dhe ka kritika për integritetin e atyre që punojnë në sistemin e drejtësisë, edhe në Kosovë, të prokurorve, të gjyqtarve, madje kemi pasur raste penale kundër gjyqtarve apo prokurorve të cilët kanë qenë, le të themi kemi pasur akuza për korrupsion. Mendoni që një nga pjesët më të rëndësishme të përpjekjeve për të ndërtuar një sistem drejtësie në përputhje me standardet perëndimore është që të luftojmë paralelisht korrupsionin në brenda për brenda vetë sistemit të drejtësisë. Se pastaj bie që ata që duhet të luftojnë korrupsionin janë vetë korruptuar. Apo jo? Është pikërisht kjo që thoni ju dhe që ndërlidhet me aspektin e llogaridhënies. Në Kosovë
pas përfundimit të luftës kur është krijuar ky gjyqësor në vazhdimsi ka pasur probleme me integritetin e bardhë të funksioneve gjyqësore dhe prokuroriale. Dhe është paraqitur nevoja që të bëhet një filtr, që të bëhet pa një pastrim i gjykatësve dhe prokurorëve, dhe është zhvilluar një proces në Kosovë, që ka qenë procesi i riemërimit dhe emërimit të prokurorëve dhe gjykatësve, ku është bërë pra një pastrim, sepse dikur rreth 60% e kuadrave cilët kanë qenë në sistem, janë përjashtuar nga sistemi në format të ndryshme, dhe është ardhur pra një numër i prokurorëve dhe gjykatësve të rinj. Mirë po, problemi i veprimeve korruptive cilat ndërlidhen me sjelljet e pahijshme të gjykatësve dhe prokurorëve, vazhdon të jetë shumë evident, dhe ky problem nuk po mund të adresohet si duhet për branda gjyqësorit dhe sistemit prokurorial. Kjo pra është një kritikë që adresohet edhe në raportin e progresit dhe në gjitha raportet e tjera, që luftimi i korrupsionit duhet tjetë pra ndaj të gjithëve, por fillimisht duhet të bëhet pra për branda sistemit gjyqësor dhe për branda sistemit prokurorial. Ne si Instituti i Kosovës për Drejtësi e bëjmë monitorimin e planit të veprimit për rritjen e efikasitetit sistemit prokurorial në zgjidhjen e rasteve të korrupsionit. Dhe ajo që ka kemi bërejt deri më tash është se prokurorët dhe gjykatësit në vazhdimësi janë duke dështuar që ta luftojnë korrupsionin. Diku prej rreth 500 rasteve në diku 1500 persona që kanë qenë në punë gjatë vitit 2014, prokurorët kanë arritur që të zgjidhin vetëm 41% të këtyre rasteve, që i bjen se prokurorët në vazhdimësi pra kanë dështuar që t'i adresojnë si duhet rastet e korrupsionit. Po ashtu, nga zgjidhja këtyre rasteve, derse më shumë se gjysma e tyre janë hudhur poshtë apo janë pushuar hetimet, ndërsa më pak se ndaj gjysmës e këtyre personave ndaj cilë janë zgjidhur rastet, janë ngritur akt akuza. Kjo është thjesht një tregues se luftimi korrupsionit në Kosovë nuk është duke ndodhur ashtu si duhet të ndodhë. Në fakt, edhe këto raste të korrupsionit cilat janë duke u zgjidhur dhe gjenden nëpër procedura hetimore nëpër institucionet e drejtësisë, nuk janë raste reprezentative të korrupsionit, sepse ne vlerësojmë si Instituti i Kosovës për Drejtësi se korrupsioni i vërtet nuk po ndiqet fare. Betim, Drejtësia në Kosovë në fakt ka qenë edhe vazhdon të mbetet ende një ndërmarrje përbashkët lokale dhe ndërkombëtare. Madje edhe tani vazhdon të ndahen, domethënë kompetencat ekzekutive vazhdojnë të ndahen midis zyrtarëve të sistemit të drejtësisë së Kosovës me sistemin e drejtësisë ndërkombëtar. E kam fjalën për misionin e EBS për sundimin e ligjit për EULEX-in, por edhe më tej për gjykatën speciale e cila pritet të krijohet në vitin 2015. Mendoni që, si më thënë, kjo ndarje e kompetencave ekzekutive në sistemin e drejtësisë ka ndihmuar sistemin e drejtësisë të Kosovës, apo ka pasur edhe pengesa në rrugë e sipër? Në fakt është ndërtuar një praktikë mbrapsht që nga koha e UNMIK-ut, të cilët nuk kanë pasur në asnjë mënyrë bashkëpunim të duhur me gjykatësit dhe prokurorët vendorë. Ndërsa kjo praktikë ka filluar që të ndryshoj pasadjes së misionit e ULEX-ova. Ka pasur një funksionim hibrid, pra të bashkëpunimit të gjykatësve vendorë dhe ndërkombëtar, po ashtu edhe prokurorëve vendorë dhe ndërkombëtar, në trajtimin e rasteve të caktuara. Mirë po ajo që është parë, është se edhe kuadrët cilat kanë ardhur nga Bashkimi Evropian nuk është se kanë qenë ndonjë cilësi shumë cilësor, sepse kemi pa pra probleme serioze të zbatimit të ligjit nga ana e tyre, pra si nga ana prokurorëve, si nga ana gjykatësve. Tani këtu të mos e përjashtojmë edhe mundësinë që përfaqësues të këtij misioni pra të jenë përfshirë në afera korruptive, siç është bërë pra publike një rast shumë i madh në cilin janë edhe gjykatës edhe prokuror, po ashtu edhe zyrtarë të tjerë që dyshohet pra se janë të përfshirë në afera korruptive. Në fakt, po që se barazojmë krejt kontributin e tyre, nuk është se ata kanë bartur në një përvoj shumë të avancuar ashtu të zbatimit të ligjit
bashkimit evropian në Kosovë. Pra përvojat evropiane nuk është se janë bartur më së mire në këto vite të gjykatësit dhe prokurorët vendorë. Është dashur që të ketë pra një cilësi shumë atë mirë të punës e prokurorëve dhe gjykatësve ndërkombëtar, sepse po që se analizojmë në shumicën e rasteve në cilat janë përfshirë pra si prokurorët, si gjykatësit ndërkombëtar, ka pasur spektaklet cilat janë ndërtuar në media publike, ku janë bërë arrestime pra spektakulare, është bërë ngritje akuzave ndaj individëve të ndryshëm, por procese këto të cilat në fund kanë përfunduar pra me lirimin e të gjithë personave që janë përfshirë. Dhe natyrisht kjo nuk është drejtësi, sepse për të çdo dyshimi të bazuar duhet vërtetohet se dikush është fajtor në mënyrë që ta merr dënimin e merituar. Dhe këtu kemi pasur pra shumë raste të cilat kanë dështuar nga ana e gjykatës dhe prokurorëve ndërkombëtar, prandaj po them nuk e di se sa mund vlerësohet e dobishme prania e këtyre ndërkombëtarëve në Kosovë, por në vazhdimësi ka pasur nevojë që të ketë si prokuror, si gjykatës ndërkombëtar, në mënyrë që të krijohet në një platformë edhe vetë besimi dhe guximi se në ato raste në të cilat nuk mund përfshihen prokurorët dhe gjykatësit vendorë, mund të jenë pra si mburoj ndërkombëtarët. Kjo ka qenë ndoshta plusi më i madh, në të cilin pra është krijuar një besim më i madh nga ana e qytetarëve të Republikës Kosovës se mund të jenë më të pavarur dhe më të paanshëm si prokurorët si gjykatësit ndërkombëtar për trajtimin e disa rasteve që kanë qenë pa më sensitive në Kosovë. Ndërsa si ka kryesore për vitin 2015, përveç luftimit krimit të organizuar dhe funksionit, natyrisht se do të jetë krimi i gjykatës speciale dhe funksionimi kësaj gjykatës speciale në cilën profitet ashtu si që është paralajmëruar, që përfshihen edhe individ të cilët kanë qenë pra dikur edhe bartës të funksioneve në ushtrinë shtetërore të Kosovës. E kuptoj. Edhe një pyetje të fundit, Betim. Ne e prekëm pak në bisedë sipër çështjen e Uleksit. Kemi pasur akuza publike nga ish prokuroria e Uleksit Maria Bamje në lidhje me prokuror gjykatës ndërkombëtar brenda vetë sistemit e Uleksit. Si mendoni ju, çfarë kanë treguar këto akuza? Pavarësisht ato janë në hetime sipër dhe do të shohim a do të provohen apo jo. Megjithatë, fakti që nga vetë brenda misionit kemi këto lloj akuzash, çfarë tregon sipas jush? Në fakt ajo që ka qenë problem në vazhdimësi në Kosovë është zbehur edhe matutje. Besimi i qytetarëve të Republikës Kosovës në drejtësinë vendore ka qenë gjithmonë shumë i ulët. Por ky besim nuk ka qenë shumë i ulët edhe në drejtësinë ndërkombëtare, tek të cilët pritjet për ndarje të drejtësisë kanë qenë shumë të mëdha. Dhe tani kur flasën këto afera publike apo për korrupsion në misionin e Uleksit, për disa individ të caktuar, pra të cilët për fatë kesë janë prokurorë dhe gjykatës, kanë dikuar besoj drejt për drejt në humbjen e thellë të besimit të qytetarëve në drejtësi në përgjithësi, dhe tani pra jo vetëm tek vendorë, por edhe tek ndarja drejtësisë në ana e prokurorëve dhe gjykatësve ndërkombëtar. Kjo pra është ashtu nëse mund të them krimi më i madh që është bërë nga e gjithë kjo aferë publike për korrupsion në misionin e Uleksit, sepse në fundit besimi i qytetarëve është ajo që e legjitimon të gjithë drejtësinë që janë dhënë si nga prokurorët, si nga gjykatësit. Betim, të falenderoj shumë për këtë intervistë. Shpresoj që do të jemi përsëri në raste të tjera kur të kemi çështje të tjera të sistemit drejtësisë për t'i diskutuar. Jeni të mirësuar ose gjithmonë. Faleminderit. I falenderit juve. Atëherë miq, kjo ishte Ballkan Magazin për sonte, kemi folur për sistemin e drejtësisë në Kosovë, arritjet dhe sfidat për vitin 2014 dhe ato që mbeten ende sfida për vitin 2015. Unë jam Linda Karadaku, ju uftoj të vazhdoni të qëndroni me programet tona në Ora News, nga unë Miru Pafshi.